Pas fitores së tij historike, Ekrem Imamoglu premtoi pajtim në të gjithë Stambollin dhe u zotua të jap fund përçarjeve të thella politike të Turqisë. Është ky mesazhi që i dha atij fitoren, por kryebashkiaku i ri e mbajti postin për vetëm 19 ditë. Komisioni zgjedhor anulloi fitoren e tij dhe urdhëroi një rinumërim të votave. Komisioni zgjedhor mbështeti pretendimet e presidentit Erdogan se fitoria e ngushtë e Ekrem Imamoglu të shoqërua me manipulime dhe parregullsi. Bu tarihe kara bir leke olarak düşecek bir darbedir. Yani çok net. Kjo është një goditje që do të shënohet në histori si një njollë e errët. Kjo është shumë e qartë, prandaj jam shumë i hidhuruar, jo për veten time, por për të gjithë shoqërinë tonë. Është hidhërimi që ndjej kur shikoj një goditje të tillë ndaj demokracisë së Turqisë, por do ta vëmë në vend të drejtën. Kjo është lufta jonë. Üzüntü. Ama bunu düzeltmekte bize düşüyor. Zaten şu anda o mücadeleyi veriyoruz. Anullimi i rezultatit ka provokuar zemërim në rrugët e Stambollit. Protestat e përnatshme vazhdojnë në mbar qytetin ndërsa po afrohen rivotimi në Stamboll muajin e ardhshëm. Tek başına İstanbul seçimi olmayacağı kesin. Është e qartë se ky votim nuk është vetëm për Stambollin. Këto janë zgjedhje vendore, por edhe një luftë për demokracinë. Prandaj fushata jon do të rritet dhe qindra mira njerëz do të marrin pjesë. Fitoria e Zotit Imamoglu në Stamboll dhe mesazhi i përfshirjes por i gjallëron partinë e tij CHP në veçanti mes të rinjve të qytetit. Duke ngrënë pas agjërimit të muajit të shenjtë të Ramazanit në një familje të Stambollit, Zoti Imamoglu, i cili ka një preardhje konservatore, plotson me lehtësi hendekun mes laikës dhe fetares. Aslında şu anda partiler üstü bir süreç de olduğu kesin, net. O bakımdan toplumu bir vesile. Është e qartë se ajo çfarë po kalojmë është mbi politikat partiake. Prandaj pashtimi social, bashkimi mund të shndërrohet në një mundësi, në një frymë më të lartë. Ajo çfarë do të pasojë mund të reflektohet tek ekonomia, tek arsimi, paqja sociale dhe liria. Nëse e shikon pamjen të plot, çdo gjë do të jetë më e bukur. Bütünüyle bunlara baktığında kesinlikle her şey çok güzel olacak. Ish kryetari një mini bashkie deri disa muaj më parë, shumë pak njerëz kishin dëgjuar për Zotin Imamoglu. Por ai tashmë mund të paraqesë rrezikun më të madh të drejtpërdrejtë për Zotin Erdogan, ndërsa vendi përgatitet për rivotimin në Stamboll, që mendohet të jetë procesi më i rëndësishëm për vendin.